kur je martu e ti, qatë natë me gruën tonë dhe që ke hinë dhondër, qëfar dua, qëfar lutje ke bo, pare se me kontaktu me gruën? Ola boho, qiqë se di, më ti përna pyti, qiqë se di që ka. Po pse, po s'na kam su kërkush, he heq, as kush s'na ka tham. Psa dhe që aty pas ka dua, po? Me falë, përveç 5 vaktit që i falish edhe 2 rekate shukur, falenderim Allahut, edhe i bësh dua Allahut, ja Rabbi, të lavdroj ty që më ke dhonë këtë nimet, më ke pru këtë robë në shpiteme, më ka bon halal mua, si pas rrugës Allahut Gjelle Gjelaluhu dhe pasionetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, o Allah, me kontaktin tim, me këtë femën që më ke pru këtë nimet në shpiteme, një dhurat, 20 vjeç, 18 vjeç, 22 vjeç, varësisht sa ke martuat tijat, atë femën, a e ka rrit, e ka rujt, e ty ta ka dhonë hazër, masha Allah, e ty ta ka dhonë hazër vetëm për qatë 1.000 euro, 2.000 euro, ato dhurat martes Jesus Meherina, jo, po caktimi Allahut Gjelle Gjelaluhu që femnat i rritim e i martaj me mashkujt e kështu më radhë, kjo suneti i njerëzimit në ftyrë tokës, Allahut që kam sue, prej na demin alehi salatu wasalam, edhe deri në ditën e kiametit, o Allah na kur të kontaktojmë me këtë grua ja Rabbi, largoti shejtanin pi neve dyve edhe largo shejtanin si të na japish risk neve, do më thonë, si të na japish e vlat pison të ti ja Rabbi na largo shejtanin pi ati vladit, e po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e si t'ja u bonje zoti gjellëshanu hunasib, qatë nat, apo qetërn, apo qetërn, shtatë zanin asaj gruës, për jetë mo shejtoni s'ka më ju afru ati fmiz. Kushe ka bo këtë dua, kur kini hidhondër? Për shka më bo, bë hoqë, ti për në ngushtoj shpak. Jo, Allah, s'kërkan s'për të më ngushtu. Po dojmë frytë të mirë. Po duhet për me ardhë frytë i mirë, mbjellja e mirë. Së zvjen fryti mirë. Mandej, edukimi e vladve, munges e madhe në shoqërinë tonë, si në Kosovë, si në Macedoninë, si në këtë umetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, si në Shqipëri, si në Bosne, është halli i umetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Sepse fëmija për me dalë ta mamimi, ira i fryti mirë, tja përshe këta zvicranë që ka po bëjnë për pëmët e për bafqët e për kopshtët, sa sprejët e sa ilaqënët e sa për medalaj fryti, a? Përshif një vetë dhe une për i shof. Me pak dit për i shof, për i shikoj do gjera këtu. Ti fryt njeri unë do medal të mirë, njeri për medal i mirë, Allahu ka falë shumë të mirë njeri unë, Allahit ka falë shumë të mirë, edhe të ka të reguë në Kur'an, që ka të ka thonë, lekat khalak në lë insana, fi ahsen i takuim, e kam kryua njeri unë në formën, ma të mirë njeri unë është. Mërë në moment, sa të mirë ka kryua njeri unë, i ka shti kret me la që të shkenë, bërë një seqde, ndërone këtë robin temë.